na tregon dhe na orienton për Allahu xhelle xhelaluhu se si duhet të sillemi me pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili është personi, profeti i zgjedhur, i dashur i Allahut, ai që përcjell tek ne mesazhin hynor, fjalën e Allahut, shpalljen e tij. Allahu i madhruar thot mos e ngrini zërin mbi zërin e pejgamberit. Në këta jetë Allahu i madhëruar, në edukon ne besimtarve. Edukon të gjithë shëqërin islame mbarë. Se si të silemi me profetin Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam. Duke në vënë në duke se e drejta për Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam vjen me njëherë mbas asajtë Allahu gjëlle shanu. Nda dhe, dhe jo më kotë besimtarët sa herë që thrasin e zanin do t'i djosh ata që thrasin e zanin duke thënë është heduen la ilahil Allah, është heduen Muhammed Rasulullah, dëshmoj se nuk ka zot tjetër veç Allahut, dëshmoj se Muhammed i shrob dhe i dërguar i dërgur i Allahut. Gjithashtu dhe Allahu gjelle gjelaluhu, gjithmon do të vendos për nga meri sallallahu arihi wa sallem me i herë pas ti, për të nga tërguar vlerën, vendin dhe pozitën që ka i dërguar i Allahut gjelle gjelalu.